Përshëndetje miq, muhabet e pazari, këtë video po e postoj për të gjithë ato persona që janë bërë merak e nuk i zë gjumi, duan ta dinë që unë i blej apo mi falin ushqime. Se kam shumë komente, nuk kam pas kohë që të kthej përgjigje dhe thash sot po kthej përgjigje, flini rahat se unë i blej. Ndofta një ditë, ma se kush e di, do mi falin. Por shqyr zoti që ku kam ardhur në Itali me djersën e ballit, kam punuar edhe jemi shqyr zoti me këmbë me duar edhe jemi të zotët këtu në Itali, po punove, nuk ngel pa ngrën. Në fillim po na falni rroba kur kemi ardhur në të njishim, dhe unë rroba që më falin i çoja në Shqipëri se kisha dëshirë që të gjithë të kishin. Unë kështu kam qenë dhe kështu do jem. Edhe këtë e kam marrë trashëgiminë në nëna ime, bamirësia për mua do jetë derisa të vdes, kështu që këto janë ushqime që kam blerë në supermarket, ishin disa oferta dhe pastaj më thoni ju që ja vlen apo jo. E kam egzageruar një çik, po janë disa gjëra që mund t'i mbaj për 2-3 muaj, për shumë detersivat, si për lavatrice, për kuzhinë, për lavastovile, për rrobat, e më the të thash. Megjithatë që ja vlen, edhe kjo video vlen edhe për ato persona që më ndjekin dhe ja din vlerën dhe gjithmonë komentojnë me njëra tjetrën që sa janë, domethënë çmimet në Shqipëri, në Greqi, në të gjithë vendet ku jetojmë ne shqiptarët. Kështu që pastaj më shkruani që ja vlen apo jo, do t'i tregoj edhe skontrinën në fund e do më thoni pastaj ja vlen apo jo ky pazar. Këto i kam marrë të dielën, i kam bler të dielën, nuk përtova një video e bëra, se përgatita dhe lasagnë të dielën, e thash po e postoj sot me që kam pak kohë. Shumë persona më pyesin që pse tregoni çfarë bleni. Për ato që na ndjekin e din pse e tregojmë, se shumë më shkruajnë që kanë dëshirë që të shikojnë pazaret, se ka dhe vajza të reja që duan të shikojnë, të mësojnë, ose nuk i dinë ofertat për shembull. Kështu që shikoni tani një shampo, jo, i kam marrë të gjitha, për 2-3 muaj jam në rregull. Brej vetëm zërzallatet në pazar. Kaq kisha unë për sot, shikoni çik pazarin dhe pastaj më komentoni që ja vlen apo jo. Them se në Shqipëri ky lloj pazari kushton më shumë. Tani do të tregoj skontrinën dhe se sa skonto kam marrur me tesën që kam. Okej, shikoni tani skontrinën me vëmendje. Kam marrë edhe miell, edhe mielli ishte në ofertë. Ja kaq, ky ishte pazari, shikoni tani 172 euro dhe 39 euro, nëse nuk gaboj, nuk e shikoj mirë tani skontrinën, skonto.